Nën presidentja Kamala Harris është ngjitur në strukturën e pushtetit më lartë se gratë e tjera amerikane me ngjyrë, një fakt që demokratët e vënë në dukje kur mbështesin kandidaturën e saj për postin më të lartë publik të vendit. Shteti i Alabamas i jep me krenari 56 votat për gruan e parë presidente afrikano-amerikane, deklaroi gjatë kuvendit kombëtar demokrat delegatja që foli në emër të shtetit Alabama. Por mënyra se si zonja Harris arriti deri këtu është bërë një temë diskutimi politik. Kritikët e akuzojnë se nuk i kanë gjitur shkallët në sajt aftësive të saj, por se ka përfituar nga programet për shumë llojshmërinë, barazinë dhe gjithëpërfshirjen që ata thonë se u japin përparësi shtresave të mënjanuara dhe jo meritave. Rivali i saj republikan, Donald Trump, u pyet nëse ai mendon se zonja Harris po përfiton për shkak të racës së saj. Nuk e dija që ishte afrikano-amerikane deri disa vite më parë kur ndodhi që u shndërrua në afrikano-amerikane, dhe tani dëshiron të njihet si afrikano-amerikane, tha ish presidenti Trump. Kjo preku në një nerv të shoqërisë së shumë llojshme amerikane, ku kanë dominuar tradicionalisht meshkujt e bardhë. Aktivistët për politikat e gjithëpërfshirjes thonë se kjo duhet të ndryshojë dhe thonë se kjo do ta ndihmonte shoqërinë. Kritikët e politikave të gjithëpërfshirjes janë kundër theksit që vendoset tek shumë llojshmëria nga administrata e presidentit Biden, siç u pa tek zotimi i tij për të emëruar një grua afrikano-amerikane në gjykatën e lartë. Ky debat po i përball amerikanët me paragjykime të vjetra. Në nëntor, ata do të vendosin se si do të jetë e ardhmja e tyre.